Një 60 vjeçar është vrarë para ditën e sotme në Tiranë. Viktima Ilir Kapo dhe autori Olgert Dhimitri kanë qenë duke pirë alkool në të njëjtin lokal, në zonën e Harry Fultzit. Mes tyre ka nisur një debat dhe 37 vjeçari Dhimitri ka goditur disa herë me thikë Ilir Kapo. Ky i fundit nuk mundi të mbijetoj plagëve të marra dhe humbi jetën. Autori krimit ka tentuar të largohet nga vendi i ngjarjes për t'i shpëtuar policisë, por disa minuta më vonë ai është arrestuar. Nga veprimet e para timore dyshohet se përveç alkoolit, autori të ketë qenë edhe në efektin e lëndëve narkotike.